Prokuroria themelore në Prishtinë ka autorizuar policinë e Kosovës që të nisë hetimet për zbulim të fshehtësisë zyrtare për kontratat e vaksinave. Përmes një komunikate, prokuroria ka sqaruar se hetimet për veprën penale në fjalë do të bëhen ndaj personave zyrtare dhe jo ndaj gazetarëve apo mediave. Një ditë më parë Insideri ka publikuar një ulëmtim rreth procesit të sigurimit të vaksinave, ku thuhet se ministri Vitia ka refuzuar nënshkrimin e një kontrate me kompaninë Pfizer dhe BioNTech. Pas këtij lajmi ka reaguar menjëherë ministri Vitia, i cili i ka bërë thirrje prokurorisë të nisë menjëherë hetimet për rastin në fjalë. Ne ftojmë prokurorin e shtetit që të mbrojë interesin publik dhe shëndetin e qytetarëve dhe të veprojë ndaj kujdo që dëmton një proces kaq delikat por kaq etik, tha Vitia. Pas nisjes së hetimeve për zbulimin e kontratave të vaksinës ka reaguar opozita. Partia Demokratike dhe Lidhja Demokratike e Kosovës e kanë cilësuar sulm direkt ndaj demokracisë nisjen e hetimeve me urdhrin politik të Arben Vitis dhe Albin Kurtit. Opozita kërkon që hetimi të bëhet ndaj ministrit Vitia për mos furnizim të qëllimshëm me vaksina. Kosova mbetet thuajse në të njëjtat shifra të bilancit ditor të pandemisë. Gjatë 24 orëve të fundit konfirmohen 8 viktima dhe 498 raste të reja me COVID-19. Numri total i rasteve pozitive ka shkuar në 101153, 2061 viktima, 86483 të shëruar, ndërsa mbeten ende aktive 12609 raste. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeparlamentari Glauko Njufcak kanë bërë omazhe tek varrezat e të vrarëve në masakrën e Çikatovës së vjetër në Drenas. Osmani tha se kjo është një prej masakrave më mizore të luftës, e cila dëshmon qëllimin shfarosës të Serbisë ndaj popullit shqiptar në Kosovë. Sipas saj, vetëm kur të sigurohet drejtësia për këto viktima do të ketë edhe stabilitet afatgjatë në rajon. Kryeparlamentari Konjufca tha se ende shumë kriminal që kanë marrë pjesë në këtë masakër janë të lirë, madje janë edhe sot në territorin e Kosovës. Konjufca paralajmëroi pa dikundër Serbisë në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Bujken Abazi, drejtuesi i lëvizjes vetëvendosje në Tiranë, njëherë është kandidat në zgjedhjet e 25 prillit. Ka reaguar pas mbështetjes publike të kryeministrit Zoran Zaev për Edi Ramën. Abazi ngre pyetjen se pse mediat dhe Partia Socialiste nuk reaguan për ndërhyrjen e kryeministrit Maqedonas Zoran Zaev në zgjedhjet në Shqipëri në një kohë që kur Albin Kurti mbështeti tre kandidatët e vetëvendosjes në Shqipëri u bën nami. Përfaqësuesit dhe satelitët mediatik të Partisë Socialiste nuk u shqetësuan për ndërhyrjen e Zaevit në fushatën zgjedhore në Shqipëri, por u shqetësuan shumë për vizitën e Albin Kurtit në mbështetje të tre kandidaturave tona në Tiranë, Lezhë dhe Gjirokastër. Hipokrizia në këtë rast rikonfirmon faktin se hallin nuk e kanë të ndërhyrja, por vetëm të pushteti. Halli i madh i tyre është se modeli i lëvizjes vetëvendosje është frymëzues dhe motivues për qytetarët dhe i nxjerr pushtetet në Shqipëri lakuriq në shëmtinë e tyre, thot Abazi. Një ngjarje e rëndë ka tronditur Mitrovicën, ku një person është qelluar për vdekje, ku një 27 vjeçar është qelluar për vdekje, ndërsa dy të tjerë kanë mbetur të plagosur nga të shtënat me armë zjarri në zonën e njohur si Tregu i Gjelbër. Një prej të plagosurve është kalimtari rastit, ndërsa tjetri një punonjës policie jashtë detyre që ka qenë bashkë me autorin e ngjarjes. Policia ka arrestuar autorin e dyshuar, një 35 vjeçar, i cili po ashtu ka mbetur i plagosur dhe ndodhet në spital për ndihmë mjekësore. Policia thotë se ende nuk është zbardhur shkaku i ngjarjes, e cila duket se ka ndodhur pas një konflikti mes tre personave të lartë përmendur. Një aksident tragjik ka tronditur Kosovën mëngjesin e sotëm. Aksidenti ka ndodhur në fshatin Raç të Gjakovës, ku kalon pas tre viktima Rokson Domgjonaj, Pjetër Ndrecaj, si dhe bashkëshortja e këtij të fundit nga Shqipëria, Blerina Meçaj. Mjeti me cilin ata po udhëtonin humbi kontrollin dhe përfundoi jashtë rruge, duke shkaktuar vdekjen e menjëhershme të tyre. Reperi i njohur shqiptar Gold AG ka qenë i ftuar së fundmi në një nga kronikat e emisionit Prime. Ai ka rrëfyer 5 nga datat e tij më të rëndësishme të jetës, duke kujtuar kështu edhe datën e veçantë 4 prill 99. Kanë ardhur dhe na kanë nxjerr nga shtëpia dhe na kanë çuar te treni. Un faktikisht kur nuk e kisha pas parë atë pjesën në Dragodan që ka trena, kështu që e pash edhe atë pjesën dhe mendoja, mos kanë për të na vrarë. E mbaja mend prej xhirimeve të tjera që shi kanë vrarë. Edhe unë atë moshë kisha këtë mendim, isha në moshën 12 vjeçare dhe më pas na çuan në Blac, ka thënë reperi me prejardhje nga Preshova. Moteja i ka rrëfyer se pas 2 ditësh qëndrimi në Blac, familja e tij janë shpërgulur për në Struk, ku kanë qëndruar deri në përfundimin e luftës, duke kujtuar përjetimet dhe vuajtjet e asaj kohe. Kjo është arsyeja që reperi, emri i vërtetit të cilit është Ariana Gushi, sot në repertorin e tij numëron një numër të madh këngësh dedikuar heronjve të luftës në Kosovë. Kinemaja e festivalit DokuFest në Kalane Prizrenit në Kosovë është renditur në mesin e kinemave më të mira botërore. Time Out e ka listuar atë në mesin e 40 kinemave më të bukura në qiell të hapur, teksa i ka ftuar lexuesit e saj që të realizojnë një shëtitje nëpër kinemat më spektakolare në nyje në planetin Tokë. Kështu Kosova hyn në listën e atraksioneve botërore me kinema. Kosova ka siguruar edhe një medalje në Europianin e Judos që po zhvillohet në Lisbon. Akil Gjakova ka kaluar në finale për peshën 73 kg, a imposhti zviceranen Nils Stump me hedhje e maestrale në fillim të kohës shtesë. Për të është suksesi më i madh në karrierë, ku synon medaljen e artë. Në finale do të ketë përballë izraelitin Tohar Butbul,
Ndërsa në çerek finalen poshtë xhudisti nga Rusia, Musa Mogushkov, ky i fundit mori 3 dënime që i siguruan fitore me Ipon Akil Gjakovës.